Dhe kjo është një pyetje e cila mund të ushtrohet shtetit në rast se do ndodhë, por me shumë gjasa, referuar të drejtës ndërkombëtare, referuar kushtetutës shqiptare, referuar diskursit politik shqiptar, asgjë s'ka për të ndodhur. Asgjë s'ka për të ndodhur. Asgjë s'ka për të ndodhur. Asgjë nuk ka për të ndodhur. Asgjë nuk ka për ndodhur. Për vetë se në fundin e emisionit se ka për ndodhur asgjë nuk ka për ndodhur asgjë më fort të mbaroj. Dikur do të ta mbaroj, por nuk ka për ndodhur asgjë ne vazhdojmë përsëri. Diçka ka ndodhur. Nxitje e urrëties fetare tashmë ka filluar. Diçka ka ndodhur asgjë s'ka për ndodhur, domethënë. Çiko si vërtetin klas. Çaq çaq. Kemi vetëm një shans që asgjë nuk do të ndodhë. Nëse grupet e interesit, personazhet publik, antarë parlamentit që janë pjesë të opozitës, populli shqiptar do të ngrihen dhe këtë çështje do ta marrin seriozisht. Asgjë, gjithçka mund të ndodhte në raport me armët kimike. Por po u ngrit populli, dakor. Gjithçka mund të ndodhte nëse populli nuk do ishte ngritur. Që kemi të bëjmë tashmë me një projekt që është faktuar, është bërë fakt, është prezantuar projekti. Dhe ai s'ka vënë asnjë përgjigje. Pasaporta. Janë emetuar po pra, kufi duke, territorial nga 11 hektar. Relativizojmë pak sikur në orë, do sa më shumë orë kaloj zoti Bej, sa më shumë orë. Dhe ka që është punuar, ëh, se disa detaje kanë. 27 hektar. Është shumë e thjeshtë atë, edhe nga pikpamje juridike, është shumë e thjeshtë. Ta duhen 94 plus 1 vota për të ndryshuar kushtetutën, në rast se ky popull ka një lloj ndërgjegje për sa i përket mënyrës se si duhet të ruaj sovranitetin e territorial e territorit të vet, atëherë mos i jap 94 deputet kësaj majorancë që do të krijojë këtë shtet dhe ja u zgjidh. Po jo, po nëse çmendën 95 deputetët apo 140 deputetët, po po historia na tregon që ka flas për sovranitetin. Historia jone e Brisht. Jo, më u çmendën deputetët, i zgjodhi populli deputetët dhe deputetët u çmendën. Jo, çmendën, u blen për i vlen, jo çmendën. Se ti ke historinë... Populli do të rrisë prej se zgjedhjet e arsye. Zgjedhjesh presidenciale, kur ka popullis bërët në sheshë, janë trafikuar votat brënda. Po, ka nevojë zoti Zaloshnja për një ndërhyrje, me sa po e dëgjoj në kufje. Unë flas si janë zgjedhjet. Dakord, dakord. Erla, po, Erla dëgjova ty më përpara që po flitë, a është kjo shaka, a është kjo diçka që i më gjithmonë mendon. Në qoftë se ai tallet me popullin e tij në këtë lloj mënyre, as domethënë qoftë se kjo marrin variantin që kjo është shaka. Jo, nuk tham shaka. Nuk se çfarë mund të them. Nuk është se e trajtuam si shaka, ose, apo ose testimi i ujrave si madje pulsi, madje pulsi ta zoti Osman. Nuk është. Madje pulsi që shikojmë se si do reagojë populli. Po ajo që këtu është që është me të vërtetë është diçka që nuk kuptohet fare. Qoftë deputet partisë tij, ato kartonat pa denj, se nuk mund të quhen ndryshe nëse ata votojnë për këtë gjë. Që ai kanë parlament, nuk ka asnjërin për tyre që dalit thotë që partia jonë në Shqipëri nuk është ky lider i cili po shkon në një spiralë të tillë që nuk mund të kontrollohet. Ti je duke fol për një botë surreale. Nuk janë ata të cilat ata njerëz. Ti je duke fol për burra shteti dhe për njerëz me integritet. Edhe harron që realiteti këtu është një realitet tjetër. Jo. Më kupton. Akile, kam qartë realitetin aty, përpiqem ta kuptoj nga larg, kuptoj janë gjëra të cilat është nga SBA-ja, zoti Zaloshnja ka ende pritshmëri me sa duket që deputetët do reagojnë me kartona. Po patjetër që kam, të pritshmëri. Deputetët kanë hallin kush do futet në listë, kanë mbyllë listën. I dashur Altin, i dashur zoti Zaloshnja, ky është momenti që mund të spikasin njerëz që kanë një vokacion për te qerthullit të militantizmit partijak edhe politik. Këtu do të spikasin burrat e shtetit. Nëse kemi vërtet burra shteti që janë mandatuar dhe ka një mandat ekzekutiv, qoftë president i Republikës, qoftë, nuk e di, kryetari i parlamentit, qoftë, nuk di tani ku ti referon, kryetari i gjykatës kushtetuese. Gjykatës kushtetuese. Kryetares, ose gjykatës kushtetuese. Gjykatës, se ne kemi Republikë Gjenerale tani. Kjo është një histori dhe një situatë që duhet bëjt bashkë të gjithë popullin për të mbrojt integritetin, sovranitetin, lajcitetin e shtetit, shenjtërinë e territorit vetë. Kjo nuk është një gjë që duhet kaloj lehtë. Tani pyetja është kjo, po nëse ky paska pas me gjithmonë për të matë pulsin. Dhe pulsi ynë është në gjendje terminale, thjesht po pulson. Pulsi pulson, që do thotë, jemi shtirë në repartin e reanimacionit, gati të vdekur. Dhe se reagojmë, çfarë do bëj ky? Në qësë së reagujem. Do të heqë fisha. Do të bëjë së bëjë. Do të heqë fisha. Do të të pyesja dani. Atërës e pas ka pas për me më reagimi pritet vetëm nga ne këtu brënda nga Shqipëria apo dhe nga faktori ndërkombëtar. Do të tolerojnë ato, do të lejojnë një që të tilë me që ju e quani. Që o mendoj që... Po, pa tjetër. Po, zalo.
Ela, nuk mund të mendohet, domethënë, nuk mund të mendohet që le të themi partneri kryesor është në Shqipëri, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Të mund të ndrojë anash kur ndodh një diçka e tillë. Nuk besoj që duhet të ndrojë, ke parasysh se nuk mund. Ama prej andej lançoi këtë iniciativë, prej andej lançoi. E lançoi prej andej, po jo se kishte bekimin e Shteteve të Bashkuara. Ne gjithë ato gjëra duket se provojmë. Ja tash ti mos kalçem po u edhe flasim me drejtë ndërkombëtare. E lëshoi nga OKB-ja, jo nga Amerika. E lëshoi nga OKB-ja. Jo, janë gjëra komplet ndryshme, jo mos abuzojmë popullin. Territori. OKB-ja lëshoi nga OKB-ja. Territori gjithë. Ekstra territori. Që çe nuk e lëshojnë nga Amerika. E lëshojnë nga OKB-ja ku ka vajtur dhe diktatorët që kanë marrë në viza në kamën e zonë për dyrë në OKB. OKB-ja s'është Amerika pra. Jo, ka territori ekstra. Ka dashur të krijojë një nën tekst në fal pastor në përmjet hedhjes së tezës nga dritarja e New York Timesit. Përdorja e dritares e New York Timesit apo e CNN-it momentet caktuara në nën tekstin e saj mund të krijoj dhe e ka krijuar në vetëdije mesazhin që ka mundësi të jenë amerikanët pas kësaj pavarësisht se ata nuk e pranojnë. Nuk kanë as DNA apo kjo. S'kan DNA ata. Po tani që morën DNA, tani do të presim reagimin e tyre. Tani do të presim reagimin e faktorëve ndërkombëtare. Unë do thoja këtë, kjo është. Ja, Zalosha te ty do vi. Kjo nuk ka lidhje me matjen e Puçit, kjo ka lidhje me projektin, që është një projekt i Mirfield dhe ka lidhje gjithashtu me zhvendosjen e vëmendjes së faktorit vendas opozitar, vëmendjes së opinionit publik nga zullumi, nga korrupsioni, nga një mal. Gjithë këtë po e bën pra për të hequr vëmendjen. Së bashku shkojmë paralel, shkojmë paralel, po ku ta gjej? Ku ta gjej? Po pse nuk e ka bërë përshtypje që ndërsa zullumi në akte korruptive në Shqipëri trashë, ne merremi me martesa të gjej në formacionet e balla publike. A nuk e ka bërë përshtypje? Po hidhet edhe për të hequr vëmendjen nga këto që ndodhin. Patjetër, absolutisht. Do ta jap fjalën. Komentojmë 7500 lekë rritje në pensione, 7500 lekë. Në një vit zgjedhor. Apo 5000 lekë në vit zgjedhor. Ç'a ta han? Ku fare të kungu? Zoti Zaloshnja, po. Ela u fol aty që e bëri deklaratën nga Komet e Bashkuara, praktikisht Komet e Bashkuara janë ekstraterritorialitet brenda Shteteve të Bashkuara ose nga ndonjë rrjet, le të themi CNN-i ose nga kushdo rrjet televiziv amerikan. Kjo nuk do të thotë as pak që Shtetet e Bashkuara përkrajnë këtë lloj politike. Jo, ai ka dashur që të nuk kuptohet. Shembull historik. Po, ai do që të në kuptohet shumë, por nuk është fare vërtet që ky është realiteti. Jam dakord, po. Ishte 5 muaj mbasi Thomas Jefferson, ai që shkruajti deklaratën e independencës që vuri ato drejtat kryesore të dhëna nga krijuesi, ndërmjet të cilat dhe jeta, liria dhe e patjetër sushme, jeta, liria dhe kërkimi i lumturisë në tetor të vitit 1801, një grup baptistësh në Connecticut, që Danbury Church, ishën rreth 26 kisha të ndryshme, i shkuan një letër Jeffersonit, ishte zgjedhur president, ishte president, kishte 5 muaj, që i thoshte. Dhe i thoshte që ndiheshin pak të kërcënuar në shtetin e Connecticutit, sepse aty, majoriteti i njerëzve që konfirmonin që ishin besimtar, ishin kongregacionist. Jeffersoni, dhe në i farë njëre, letra fillon duke e lavdëruar Jeffersonin, duke thënë që jo vetëm Shtetet Bashkuara, po edhe Evropa ishte shumë e lumtur për zgjedhjen e tij, e mbyllin me bekim fund. Jeffersoni pret pothuajse deri në fund vitit dhe u dërgon letër për letër përgjigje në datën 1 janar të vitit 1802. Po. Thot tekstualisht kështu, duke u përmendur ato që shkruhet në amendamentin e parë, që nuk do bëhet ligj i cili do themeloj fe dhe nuk do ndalohet as ushtrimi i lirë i saj, pra ato dy klauzolat që përmendon. Dhe e thot, këto kanë krijuar, i thot, një mund ndarës ndërmjet shtetit edhe kishës. Okay? Njihet si doktrina e ndarës kishës dhe shtetit, separation of church and state. Dhe kjo doktrinë gjatë historisë është përdorur, e ka kaluar, shpeshherë mund ta ketë kaluar edhe kufirin e saj, sidomos në anën e ushtrimit besim. Por gjithsesi, nuk është e mundur në ushtrimin e lirë besimit me fjalë. Janë bendime gjyqësore që e thonë këto. Por gjithsesi, nuk është e mundur dhe një shtet laik nuk mund të përzihet, nuk mund të ndërmarrë kështu lloj aventurash. Nuk mund të thotë një shtet laik që unë do ngrem një shtet fetar në mes shtetit tim. Kështu që ideja
që atë e kërkarin shtetet bashkuara për këtë që ka thënë. Unë po them se ai me këtë i teston gjithë. Ai po pulson bashkëmbasin e vet në Shqipëri, thoni ju. Okej. Po pulson bashkëmbasin e vet në territoret etnike shqiptare. Llogaritë se çfarë mund të sjellë kjo në Kosovë, në Maqedoni, në Ilirin. Iliria, në Maqedoninë e Veriut. Deri tani ende s'ka ndonjë reagim Zaloshnja, përveç komunitetit musliman. Po nuk ka ndonjë reagim, ka... se akoma nuk ka arritur akoma, nuk ka arritur akoma. Kuptohet mirë kjo që po ndodh. Barra e këtij veprimi, Erla, njerëzit nuk arrin të kuptojnë akoma se ç'do të thotë kjo tekstualisht. Tani po flitet. E qartë. Beçi, po. Ashtu sikur të tha Akili, i takon shqiptarëve, i takon mendjeve të mira, të mençura dhe ditura të atij vendi që t'i tregon këtij populli se çfarë po ndodh. Kjo nuk është një incident i vogël. Zaloshnja. Incident. Beçi, një pyetje të shkurtër kam për ty para se të shkojmë dhe një hapësirë tjetër publicitare. Kur ta bëra pyetjen a mund të kthehet në një parajs fiskale apo spaku ka juridiksion? Pra ideja ishte, a mund të kthehet dhe ky shteti i ri sovran i bektashinjve në një Dubai të dytë? Jo, nuk është qëllimi ky. Ku kemi parë? Nuk është qëllimi ky. Krim. Ta harrojmë fare. Pse nuk është? Nuk është qëllimi ky fare, sepse ka shtete të tjera plot që mund të ndërtosh këto parajsat fiskale dhe kriminalët shqiptar mund të shkojnë atje, mund të jenë aty. Për shumë ta bëjmë Dubajin këtu në Shqipëri. Po, jo, për shumë shumë arsye te kalon çdo fantazi dhe juridike dhe politike kjo ideja që askush nuk do shkonte deri këtu fare. Nuk mund të bëhet. Nuk është fantashkencë fare. Është fantashkencë. Nuk mund të bëhet. Pse? Mund të ndodhi Osmani? Pa diskutime që mund të ndodhë. Të kthehet ky shteti i ri sovran në Dubaj se do minimalja 10 vjet që të rrinë të ashtë se mos mirim seriosisht me njohjen të reciproke, me përfajsimet në organizma ndërkomtare. Jo, po e la Kosovë, me po mërë, Babamondin ka për të siguru njohje që shtetë. Të shpikojmë nga pikpamja praktike, pra. Është e pa mundur tjetë për Dubai, sepse një policë e ruan gjithë zonën aty dhe kusht të nëtonë shkela tje, ka përveshi dhe Fundburg. Jo, flasë, ju i dikish nuk ka problem, pra, realizohet, pra. Po nuk mund. Edhe ligjërisht realizohet, në qofë sa i hap shtetin e kryo shtetin. Nuk është flasim realitetin. Ti nuk beson që është ky qëllimi. Okej, mirë se është ngritur edhe ky qëllim. E di pse nuk është ky qëllimi, sepse po të kaloj në anën tjetër. Nuk është ky qëllimi fare, se po të ishte ky qëllimi, shteti shqiptar nuk do të kamufloje ashtu si qeveria shqiptare. Do të bëndë sensin tonë. Do të bëndë në formë tjetër. Siç e bën në marrëveshjet, siç e bën në marrëveshjet që bën me krimin organizuar, siç e bën që përfaqësues krimi të organizuar ke në prokurori, ke në gjykat, në segmente, po. Përfaqësues tash, përfaqësues, jo. Segmente të caktuara. Në parlamentin e Shqipërisë, në qeveri, kudo, atëherë pse ju prish puna atij të krijoj në zonën e Alidemit një parajs të këtij lloji. E ka, është duke e bërë këtu xha. Krimi organizuar ka lulëzuar këto vite sa është kënaqur. Paska që duhet shteti i ri bektashi për të bërë një Dubai të dytë. Mirë, shkojmë edhe në një hapësirë tjetër publicitare, në pjesën tjetër bijem dakord për ato që thotë zoti Vangjeli, edhe ndalemi pak te kjo nxitja e urrëties fetare. Pra mund të kthehet e gjitha në bumerang, pra nga një vend ku jemi shëmbull për harmoninë dhe tolerancën fetare, të kthehet e gjitha kjo kundër dhe të ketë nxitje të urrëties fetare për shkak të këtij projekti pas reklamave.